Ka nisur tashmë shpërndarja librave shkollorë për arsimin para universitar, por disa kategori fëmijësh do t'i marrin librat falas, veç fëmijëve jetim, atyre me aftësi të kufizuara dhe të policëve të rënë në krye të detyrës, janë dhe njësër kategorish, të tjera që përfitojnë. Kategoritë përfituese të librave falas dhe atyre me kompensim janë listuar nga përgjegjësi në drejtorinë arsimore Shkodër, Gazmend Libra, sipas udhëzimit të Ministrisë së Arsimit. Atëherë janë fëmijë që gëzojnë statusin ligjor të jetimit, fëmijë që vinë nga familje që trajtojnë në ndimi ekonomike ose pagesë papunësijet, fëmijë që vinë nga familje që kanë në përbërë të tyre antarë me aftësit kufizuar, fëmijë që vinë nga familje ku kry familjari është me pension invaliditetit, në zënës të pakicave kumëtare, në zënës rëm, në zënës egyptian, në zënës nga familje ku kry familjari është në pension rësërje dhe ka në ngarkim fëmijë, fëmi viktimat e trafikimit, viktimat mundshme të trafikimit, fëmi të shtruar në spitalin onkologjik, fëmi të policëve rom të rënë në detyr, fëmi e tretë e lartë në rallën e shkollimit, fëmi të cilët janë në institucionet e përkujdesit rezidencial publik, ose që në kombëtarët e viktimat e trafikimit, në gjënës i diasporës dhe në gjënës ku prindi i cilit është i punësuar në institucion ku ka pagë në 30.000 lekë. Prindërit e të gjitha këtyre kategorive duhet të bëjnë kujdes të marrin faturën që më pas të kompensohen shumat.